Në familjen Murati me 6 anëtarë në Shullaz të Kurbinit nuk do të ketë festë për ndërrimin e viteve. Nuk bëhet fjalë për festë. Ata jetojnë prej më shumë se një viti në çadër, pasi shtëpia e tyre u dëmtua nga tërmeti, por ende nuk ka asnjë sinjal për rindërtimin. Shtëpia më është dëmtuar nga tërmeti. Bashkia dhe komuna administrative më po të njoftu, sepse shtëpia më ka dalë për shemë DSI-4, më po të njoftu për të rindërtu, për të bënë shemën dhe rindërtimin, mirë po ka diçka, është nomenklatur e kryeministris dhe ministris rindërtimit. Kryefamiliari Tahir Murati ka humbur shpresat se diçka do të ndryshoj. I kam të humbur me të tona shpresat. Edhe çadra në të cilën janë, ka nisur duke u dëmtuar dhe nuk dihet nëse do e kalojnë edhe këtë dimër në të ftohtë. Edhe hujtë e çadrës janë duke u shtremtu nga era e nga shiu e nga këto. Për muajin dhjetor, kjo familje nuk ka marrë ende bonusin e qiras dhe as ndihmën ekonomike. Në kushtet e varfrisë, tryeza e natës së ndërrimit të viteve do të jetë bosh. Çet bukur çipë çet kina, grosh, na për çet duhet të festohet festa në çadrë. Ku ti morim na? Sot na e dhan. Në situatë të ngjashme janë 10 familje në fshatrat e Kurbinit, teksa rindërtimi i banesave individuale të dëmtuara duket ende larg.